Vetë shofer dhe djarit nuk ja ke mësuar rregullat e qarkullimit. Më falni, shoku policë. Dedi policë, pale babit, se unë e kam fajnë. Ja hyp se kemi zë rrugën. Shkoj në agjensi. Ti mos të razo as një nga këto vegla të tu. Uj, qëfa shofiri vogën? Unë jam shofer që eci me shpetosi. E u, makina ime eci në përmale. Vesi që nga ky. Përse nuk bëre ashtu si të porosi? I artan një djalë mburravec. Thank you.
të jap fjallën se që sot e tuti do të bëhem fëmija më e mirë në botë. Thank you.